Bab, çka është më e shtrenjta gjë për shqiptarin? Për shqiptarin, gjëja më e shtrenjtë ma o familja, besa dhe nderi. Kur jepet besa, bab, çka do më thonë? Kur jepet besa e burrit, s'ka ma fjalë. Besa o besë, me dek për vendin tonë dhe për vatan. Nderi, bab, qysh o kanë? Nderi është konë dhe është me respektue nanë e babë, e njerëzit dhe me ditë me kanë e me qëndrue. Familja është e shtrenjtë edhe sot, bab. Po babë, është për ata që din se çka shpia e çka gjallnia. Nana ka peshën e madhe me rrit fëmin, me majt krejt shpin e gjallnin. Xhupletat i kanë pa vesh nanat në krejt veri. Njërkon zonja Trana, janë dukt si kur shqiponjat. Bab, e maj mend shpinë e gjyshit kur shkojshim me mushujt e kroni me buri. Krejt qishtu, bab, një rrugë katuni ku tokë s'kish rraj pemsh e lulkuqe. Kur zbritshe poshtë për te shpije, kam çojshin vetë te kroni. Ujti ish qaq tof, bab, sa na u mpishin krejt dhamt. Bab, krejt rruga ish si n'prrallë, qiella e ajrit pastër e njerëzit të mirë. Malësi Gjakove, bab, krejt vendi bekur, si malësia, pllam për pllam, si krejt shqiptaria. Ti je çika e babit.